Të gjithë e keni në borë, por ndoshta nuk e dini se sa shumë efikase është, më shumë se sa kimioterapia. Kjo bim konsiderohet si rënjë, por ka edhe veti të shumë të ashëruese dhe çfarë duhet të dini është që ta merrni nga hapësirat ku ajo gjendet dhe direkt në tavolin ta përdorni. Kjo rënjë nxit sekretimin e vrerit, pastron mëlçin, ndihmon tek alergjit dhe pakson kolesterolin. Po ashtu, përmban dhe vitamina dhe minerale tepër të rëndësishme të tilla si vitamina B6, tiamin, vitaminën C, hekur, kalcium, kalium, acidin folik dhe magnez. Po ashtu ajo përmban edhe deri 535% të sasis ditore të nevojshme me vitaminat K dhe rreth 110% të sasis e nevojshme me vitamin A. Çaji nga rënjët e lule radhiqeve ndikon në qelizat e kontaminuara që ato në tërsi të shkrihen për një afat prej 48 orësh, derisa qelizat e shëndechme mbesin të shëndechme dhe të paprekura. Përzierja e rregullt me këtë lloj çaji në mënyrë efikase eliminon shumicën e qelizave të kancerit.